Gjykata e Rrethit Gjyqësor Tirana kërkon nga gjyqtare Brajmoza dhe sekretare gjyqësore Arsime, prokurori Kapi. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg Sulejman Morinën, i dyshuar si autori vrasjes së Faturinos 17 vjeçar. Gjykata e Tiranës ka vendosur arrest me burg si mas sigurie për Morinën, i cili u dorëzua në polici 2 ditë më parë, ku ka marrë përsipër vrasjen e Julian Çunit. Sulejman Morina përmes avokatit e tij, Zeni Qinami, i ka kërkuar gjykatës një mas me 15 ditë burgim, duke pretenduar se nuk është vrasësi, edhe se do të bashkëpunojë me organin e akuzës për arrestimin e autorit. Ndërsa prokurori Etion Kapo ka kërkuar që Sulejman Morina të qëndrojë në burg në akuzën e plagosjes me dashje me pasojë vdekjen, duke argumentuar rrezikshmërinë që i pandehur i paraqet për shoqërinë. Gjyqtari Ibrahim Hoxha, pasi ka dëgjuar palët, ka vendosur ta lërë në burg Sulejman Morinën, duke vlerësuar të ligjshëm ndalimin e tij. Për vrasjen e 17 vjeçarit, Julian Çuni, policia është në kërkim të Klodiante Behar Morinës, 2 të afërmve të Sulejmanit, i cilët ishin bashkëshoqërues të tij gjatë momentit të ngjarjes pas ditën e 25 nëntorit. Të katër Sulejman, Hasan, Behar dhe